E Neobitri ndryshoi ambient në merkatun e janari duke provuar një eksperiencë të re në Poloni të ekipi Krajovës. Për të folur më tepër për këtë lëvizje në merkato, por edhe se si ai e ka parë pikërisht futbollin polak, do të zhvillojmë intervist me Neobitrin. Eneo, përshëndetje. Përshëndetje. Ndryshon sërish një tjetër skuadër, si të kanë pritur, si ke parë këtë fillim të ri? Me thënë drejtën, është një eksperiencë e re këtu në Poloni. Pas jam faluar dhe eksperiencën në Norvegji e Çeki, mendoj se kam bërë lëvizjen e dur për të ardhur këtu, pasi nuk shkoj dhe aq mirë në Norvegji dhe normalisht doja shumë që lëvizja në janar, dhe kjo bëhe mundur, kështu që jam shumë i lumtur që jam këtu dhe të shikoj në vazhdim se çfarë ndodhi. Ke luajtur edhe ndeshjen e parë në kampionat, si e ke parë Superligën polake? Me qa kam folë dhe me djemët, normalisht liga këtu është më e fortë se nga dy ligat që unë kam qenë, Norvegji dhe Çeki, normalisht në si pas informacionit që kam në kafën, por është diçka që duhet të aprovoj dhe të shijoj një të në kohë, kështu që të shikojmë dhe tani se si do jetë gjëra në vazhdim. Polonia është kthyer në një kampionat të re gjithë për shqiptarët, në merkatën e janarit keni shkuar ju, Bregu, por gjithashtu ka pasur më herët Muçin, Çelakën, Julian Sheu, nuk e di, ke komunikuar me ta? Jo, me thënë drejtë nuk kam komunikuar, por që normalisht Muçi ka lënë shenja nga mirë këtu në Poloni, ku të gjithë kam folë për transferimet e Beşiktaşit dhe për të gjë. Për të gjë, ne shqiptarë, ne si bashkomas, ndihemi krenar për të gjë, shu që kjo i hapë rrugët edhe futbollistët tjerë shqiptarë që të vinë të provojnë në kampionatin polak. Ke i marrëdhënie të mirë me mediat, lexon gazetat, portalet, nuk e di, ke parë me interes edhe këtë lëvizje në fundi, se çfarë kanë thënë, jam kurios në zbulosh diçka interesante, çfarë kanë shkruar mediat polake për largimin e Muçit në Beşiktaş? Normalisht, me thënë drejtën, kampionati polak ka humbur vërtet një lojtar me vlera, si që Muçi këtu, sepse normalisht statistikat e kanë treguar të gjë, plus edhe i është shtuar një lloj vlere në aspektin financiar dhe normalisht klubet janë tani shikojnë akoma më shumë nga tregu në Shqipëri apo Kosovë. Çfarë objektivi keni me skuadrën e Krakovës në këtë sezon? Jeni në, le ta themi, pak poshtë mesit klasifikimit. Po, synimi jonë është që të sigurojmë në ratë parë, sigurojmë pjetesën dhe më pas, sepse ekipet janë aty dhe me 2-3 fitore mund të shkosh vend në 4, kështu që mund të provojmë gjithçka, por rëndësishme është që të sigurojmë pjetesën dhe më pas të shohim se ç'do ndodhë. Në aspektin personal, Është që të luaj të marrë sa më shumë minuta, për shkak se kam në kontratë një muazim me drejt blerje, pasi klubi ka paguar diku një blerje 75.000 euro tek Valerenga, edhe në kontratë është që të luaj 6% ndeshjeve që klubi të jetë, që të klubi të më ketë si lojtar. Zgjodhe Polonin vetëm për shkak të rëndësisë që ka si ligë, apo edhe aspektin financiar? Me thënë drejtën, në aspektin e rëndësisë së ligës, pasi nga Polonia je në Europë. Norvegjia është edhe shumë, është akoma mirë, por shumë për djemë të rinë, mendojnë që janë çuna që janë në moshë të vogël dhe duan të kapin një ligë më të fortë. Norvegjia ka shumë favor të pjesë, por dhe Polonia gjithashtu je një qenë vëndjes, edhe kampionati më përshtatet, sepse është shumë fizike dhe normalisht është një zgjedhje shumë mirë që kanë bërë, mendoj. Ke luajtur në Kazakistan te Astana, gjithashtu në Çeki, por edhe një eksperiencë në Norvegji dhe së fundi Polonit, tani ku ndihesh më komod? Në thënë drejtën, jam ndihë komod, ku kam shkuar, me thënë drejtën, vetëm se në Kazakistan, ka qenë era parë që lëvizja në Shqipëria dhe nuk është se kam qenë, me thënë, si të temë, nuk kam ndihë komod se ere parë, gjalli ri dhe nuk e dime, kam përretuar kesh, kur jam arrivuar në finim e ofte përsejt e Partizanit, është gjalli kaluar, por tani mendoj se shpesoj që kjo të kemi një vazhdimësi këtu në Poloni, pasi infrastruktura këtu, me thënë drejtën, më ka bitur dhe është
është shumë problem, shumë profesionist në aspektin e infrastrukturës, në medikamente, në shumë gjëra që ne futbollistë na ndihmojnë shumë. Çfarë ke mësuar nga këto eksperienca të tepërta që ke provuar gjatë karrierës dhe si ndikojnë këto për të shkuar atje ku ti ëndërron? Me thënë drejtën, kam mësuar shumë, kam mësuar mentalitetin, dhe mentalitetin evropian kam mësuar që nuk është lehtë, nuk është vështirë që të vesh nga Shqipëria të luash në ligat ndryshme të Evropës, pasi është shumë, ka shumë vështirësi, duhet të jesh dy fish më mirë se lojtarët vendas dhe normalisht nuk shihesh me atë sy që si që shikon me të huajt në vendin tonë. Dhe është vërtet është shumë vështirë, por që me thënë drejtën mendoj se kjo gjë më ka bërë të rritem profesionalisht dhe të fitoj akoma më shumë besim te vetja. Sa orë përgatiteni zakonisht në ditë në Poloni, te Krajova? Me thënë drejtën ne duhet të jemi diku një orë gjysmë para shërbimit. Dhe mbarëm sërvitja, do të kemi obligim të rinë një orë të bëjmë gjërat që ne na nevojitën, si masaj, spa, janë gjërat më nervoshme që ne na duhen, edhe dregën që e konsumojmë bashkë. Dhe diku të 5 orë, 6 orë do të jemi bashkë me ekipin. Kjo ndihmon që të krijosh edhe më tepër afërmitet me shokët e ekipit. Me shokët e ekipit, po, është vërtet, kjo është një gjë shumë e mirë që klubet, për shembull, në Poloni e kanë shumë domethënie këtë gjë. Mirë, se ti në zemër ke Partizan apo jo? Vjen një ndeshje e madhe në këtë fundjavë për të kuqt, mega derbi i futbollit shqiptar, Partizani Tirana luhet premte në Air Albania. Vjen keq që do të jesh në stadium për ta parë këtë ndeshje dhe si e pret? Më vjen keq që s'jam në fusha të parë, sepse normalisht derbin e kam pikë të dobët, edhe normalisht edhe e parë që kam debutuar në derbi kam fituar dhe nuk mund t'ja rrej kurrë emocione. Edhe pas së ndeshje normalisht do të ndeshje për mua derbi është gjë më e veçantë në karrierën time. Edhe gjithmonë e përmend atë gjë kur luaj, kur jam në ekipet jashtë, kur jam këtu për shkak të përmend shpesh të lloj ndeshje dhe çantësia ka për tifozët, për njerëzit në klub, për çdo njëri për lojtarët, edhe normalisht më mungon shumë, kështu që kemi çfarë të bëjmë këto janë kushtet ku ndodhem. Duke e parë Partizanin nga larg, çfarë ke kuptuar, çfarë nuk ka funksionuar në këtë sezon tek të kuqt, pavarësisht ndryshimeve në pankin, janë larg atyre paraqitjeve pozitive dhe pikëve që kanë nevojë të kenë klasifikim. Me thënë drejtën, ndryshimi që kanë bërë Stol mua më pëlqen dhe normalisht mua personalisht pëlqen të një trajner si Ergjes që do doja shumë punoja me të, pasi kam dëgjuar fjalët më të mira, më çdo çdo person dhe të mëson shumë do më thonë shumë për aspektin profesional edhe të lojës. Edhe mendoj që Partizani ka një ngërç psikologjik, ka ngecur diku, por duhet të jetë grupi i fort fryma, grupi dhe harmonia që duhet ta bëjë që Partizani ta kalojë këtë gjë. Edhe kjo gjë me sa kuptuar e shoh, Partizani ka ngec pak të kjo pjesa e frymës së grupit me çka kanë parë dhe nga jashtë. Nuk e di si janë gjërat brenda, por është shumë pak flas me djem vatie, normale për shkak të kohës. Edhe shpresoj që kjo është gjëja kryesore që ata duhet ta zgjidhin. Por prapë mendoj që Partizani ka cilësitet të menaxhoj kampionatin me këtë skenë që është edhe besoj se është. Mendoj që nuk është ajo fryma më e mirë e grupit që ekziston tek Partizani duke parë dhe periudhën kur ju keni luajtur? Po, normalisht kjo është, mendoj se kjo është arsyeja, vetëm fryma, vetëm po besoj se Partizani djemë që janë aty e kanë dorë vetë për ta rregulluar dhe ata e di se si rregullohet ajo gjë, pasi kanë çunë që kanë luajtur 2-3 vite në Partizani dhe dinë që ajo është më kryesorja në ekip. Edhe mendoj se rezultatet e sjenin dhe pak të pjesën e aspektit të ngjarjes psikologjik dhe me njerëz dhe të mira derbi besa se Partizani ka në situata dhe shkon drejt titullit. Megjithatë derbi është shumë e rëndësishme dhe ka treguar që ose të çon shumë lart ose të ul poshtë. Duke parë këtë momentin e vështirë fryma e grupit që nuk është ndër më të mirat, mendon që Partizani mund ta kalojë këtë apo mund të marrë një goditje post derbit?
Jo, ndeshje ka, me të ndrej skema ta lejon, Partizani ka, mendoj se ka 20 lojtarë që i ka, që në çdo ekip që kanë vënë shqiptarë të vinin, janë do jenë pjesë kryesore të ekipeve, por duhet të them që derbi është ajo që të lë pasojë, por varet se si djem do e kalojnë, por nuk besoj se Partizani mund të humbi këtë derbi. Partizani vetë më të këqija ka mundur Tirana, por këto gjëra kanë treguar dhe rezultatet dhe statistikat. Duke parë edhe mbrojtjen, repartin që ju luani e njihni shumë mirë, ka pasur goxha gola krahasim me kohën kur ishit ju Belica. Çfarë ka ndodhur? Si e sheh nga larg? Me thënë drejtën, Partizanit e pjesa e mbrojtjes, me që kam parë, nuk e ka gjetur akoma stabilitetin që duhet. Mendoj se Partizanit kam besim se sota mund ta bëj liderin të si një që mbrojtë, pasi ka vite, ka gati 2 vjetë që është pjesë e ekipit Partizanit, duhet marrë përsipër më shumë në aspektin që tjetë edhe duhet ndjej veten lider, sepse është i tillë lider në atë ekip, pasi u bë kohë që është pjesë e ekipit. Dhe mendoj se Partizani mbrojtësat i ka, mendoj se Preha është një ndër ata që Partizani ka fituar si lojtar, dhe do tani do të shohim se çfarë do ndodhi, kështu që nuk e di të ardhin e re që ka ardhur tani ky djalë i Kroatit, nuk është se e njoh, edhe tani nuk e di se si do përshtatet me ekipin edhe me skemat tonë që ai. E qartë, mirë. E ne, sot është një ditë e veçantë për gjithë dashuruarit. Do të festoni? Ta shpërndajmë çik besedën nga futbolli. Me thënë drejtën, të dashën time kam Shqipëri, kështu që ajo vjen një javës tjetër të ta festoj një ditë tjetër. Megjithatë, dhuratë do të bësh, domethënë mund ta çosh edhe me post, nuk e di tani si janë këto mënyra. Dhuratë ne kemi bërë, kemi kryer atë pjesë. Pëlqen shumë të bësh apo të marrësh? Jo, më shumë të mos bëj as të marrësh, kështu që do të jem në rregull, kështu që në dita veçanta mund bëjmë edhe marim, kështu që janë gjëra që janë normale. Janë normale. Mirë. Ishte kënaqësi të të kemi në Sport Focus. Uroj shumë suksese në vazhdim në Polonin, në Ligë të Fortë. Faleminderit shumë.